Bashkia Islame e Kosovës dhe banorët e fshatit Labjan të Novobërdës nga sot mund të shfrytëzojnë këtë hapësirë të re. Afrim Arifi dhuroi mbi 11 ari tokë, e cila do të shfrytëzohet nga komuniteti që deri më sot kishte mungesë hapësire për varreza. Me anë të këtij donacioni që Afrim Arifi bleu për të dhuruar komunitetit, kjo pjesë ka zgjedhur këtë problem për një kohë të gjatë. Krye imami i Kosovës, Vedat Efendi Sahiti, u shpreh falënderuese me anë të këtij veprimi, po është i dobishëm për komunitetin në përgjithësi. Duke dedikuar dhe ndar nga pasuria e tij e shtrejt dhe e çmuar një pjesë për të nda këtë parcel për vareza, dhe të njëjtën e ka bartë edhe si pronë edhe si vakëf Bashkisë Islame të Kosovës, me këtë ka dëshmuar edhe besimin e tij të plot dhe ka dëshmuar edhe realitetin ndaj familjes, ndaj fshatit prej kur jedh dhe ka siguruar edhe parcelën për varezat që do të shërbejë të gjithë besimtarëve dhe të gjithë qytetarëve të Labjanit. Falëndërues për këtë donacion u shpreh edhe nën kryetari i komunës si dhe imami i fshatit. Ne kemi ndihmu sa kemi pas mundësi nga ana e jonë, por punën më të madhe e ka bërë Afrimi me shokët e tij, me arkitektin, që ta finalizoj këtë projekt cash transition për këto 4 lagje që e përmendi edhe Afrimi, që janë në shërbim këto varrese për këto lagje. Prandaj, unë në emër të komunës së Novobërdës dëshiroj me falënderu Afrimin për iniciativën që e ka marrë, për punën që e ka bërë, familjen e tij. Realisht është shumë motivuese kur kemi të tilla iniciativa që fatmirësisht është kjo njëna nga disa iniciativa të besimtarëve të rrethit. Ndaj sot Afrimi me shpenzimet që ka bo, me dedikimin që ka bo për vakëf, realisht po e dëshmon se në këtë vend ka besimtarë që mendojnë për të mirën e përgjithshme. Afrim Arifi e thot se ndihet jashtëzakonisht i lumtur që po arrin të kontribojnë në të mirë të komunitetit. Këtu kemi pas varrezat e vitra, edhe është plëcu veni. Ato vendet që u do këshin të lira nuk ishin të sigur ta se a ka varez poshtë ose jo që e në varezat vjetra. Edhe une mora vetë vendim, edhe vendosa me blik këtë prunë, ku ishte, nuk ishte tereni përshtatshëm, po e mora këto për një arsye që mos më ndru lokacion me ba varezat do këtu do atje. Kemi marrë këtë vendin, kemi punu, si ide është ka në familjes gjithmonë edhe printet tonë, gjithmona kanë këshilue për këtu punë që dikush duhet më kujdes. Unë të thëmë të drejten, ditën kër kemi largu ato makinerit e mdhaja, është kanë si mi hikë një pesh shumë të madhe prej krejes, është shumë emocionale në aspektin e emocionit pozitiv me folë kur mund është me ba di shka për dikën. Donatori po vazhdon regullimin e kësaj pjese për të qenë në shërbim të komunitetit.